Hababi radiallahu anhu, një ditë prej ditëve, si çdo njeri, u anku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa ja Resulullah, sa si u banë musliman, stan laf pa na thon. Si u banë musliman, stan asken prej neve pa e re. Si u banë musliman, na përzum prej shpive, na dam prej grave, na ndalun me bot rekti, na ndalun me lëviz në vendet caktume, na ndalun i badetin në qave, e na privun nga liria, dhe nuk la problem dhe dzejz dhe mërzi që i kishtë në zemrën e vetë, paja përmend Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem. Tha, a do të ketë fund kjo? Për nga me zasëllë më skuq, i erdhë rëndë kjo ankes, dhe si erdhë mirë, pse muslimoni mu anku pi problemeve dhe të lasheve? Tha për nga me zasëllë më Allahi, lëkat kane men kane kablekum le jumë shëtu bimi shëtë il hadidi, ma dune i dhami min lahmi vë gjhihi. Tha vëllahi, umetet musliman që kanë qenë para josh, tha me hekër si është sikur se krani, është krej likura me gjithë mishin nga ftyrat e tymve. Dhe asnjëherë, tha pejgamberi sa nuk ju ka shku ndër mend që të ankohen apo të lohatën në fejnë e vetë. Kanë qëndru këm gullës dhe kanë vazhdu rrugën e dinit dhe imanit që i kanë pas ata. Umejtë që kanë qenë paranesh, sprovat të lashët i kanë pas shumë atë mdaja se na, nuk janë dorzu. Kanë vazhdu rrugën e dinit, rrugën e imanit, dhe janë bështet vazhdimisht në Allahun Azze vë Gjell. Janë bështet vazhdimisht në ndihme në Allahun Subhanu Wa Ta'ala, dhe gjdoher i laqin e vete kanë gjithë Kur'an dhe sunet të pingamberit sallallahu aleyhi wasallam. Disa nga jo besimtart e kishin zakon dhe tradit, si që ishte Ibnul Eswet me tajfen e ti, që kur kalonin musliman të rëthatymve, të gamezuhum, përmendit në hadith, i kanë përkesh muslimant. Dhe qka kanë kesh dhe kanë fol për ata edhe para ftyre, u elemezuhum, e të gamuz u e të lamuz, kur përmendit në bashk, i ka di manaja. Këtë i ka dy manaja. Kur përmendën veçave që kanë një mana. Pse? Që me qenë kuptimi më i qartë. Kështu Allah Azza wa Jalla ka zbukuru gjuhën e Kur'anit. Që një laf, dy lafe që kanë një mana, kur vinë bashkë ndryshojnë mana. Kur janë veçave që kanë të njëjtin kuptim. Qysh, kanë thonën, kur kanë kalu musliman të rëthatimve, edhe i kanë keshën ftyr, edhe qka janë që kanë hec, janë shtremu. Janë shtremu, kanë ecë sikur se ecin ata, edhe kanë kesh me zonë të madhë për të nditë në nënçmum vetën muslimant. Pse, kjo ka qenë formë dhe metode atymve që me vagërdit fejnë muslimanve, që mi bo presione dhe shtypje gjithë anëve. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Atymve ju dha kurajo dhe ju tha ju dhëtë tjeni u dheqës dhe prisit e muslimanve dhe njerëzimi derin kiamet. Edhe ata qka banan, si e ndëgjun këtë fjallë për nga meri sallam, kur ka përseshin muslimant, thoshin e herdhen bretnit, herdhen këto që kanë me u dheqë këtë dunjon, dëshin mutal edhe me Muhammedin sallam edhe me sahabët ndionët, dhe me kjo jeni njerëzit të cilët kush doje dhe kush të mrinja ju rej dhe ju ban zullum, a kanë atjetërin i të thonë se erdhen bretnit, erdhen u dhecit mutal. Edhe qka banin, fillon me kalu edhe me një fas tjetër, fishklonin edhe duar të roketnin kur kalunin muslimant për të nënqmu alo ma tepër që krejt mu këthi ka muslimant. Për nga meri dhe sallem atër ju thabë Allahi tha gjitë të kumbi dhebë. Tha vallahi, tha, juve që shani nënçmoni fejnë, së shpeti ka më jardë fundi.
Së shpejti ka më ardhë fundi. Dhe për pak kohë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kthehet në Mekë si fitimtar dhe çlirimtar që raton gjithë njerëzimin deri në kiamet.